Që do të nëvizoja si shumë të rëndësishme edhe nga kjo mbledhje dhe që faljush do të ndaja me të gjithë publikun, por në radhë parë me të gjithë familjen tonë politike në territor, është që një vijë e kuqe e cila është vendosur fort në kongresin e partisë dhe do të thellohet në vimësi, është se punësimet dhe drejtorit nuk janë pronë e Partisë Socialiste, janë pronë e popullit shqiptar dhe janë funksion i qeverisë dhe i gjithë strukturave ekzekutive të Republikës së Shqipërisë bazuar në kushtetutën dhe në ligjet në fuqi. Kështu që ta kenë të gjithë qartë këtë gjë, kjo nuk është propagandë, kjo është vija ndarëse që do nga garantoj kalimin në nivel tjetër të vetë cilësisë dhe të qasjes së gjithë administratës shtetërore në raport me publikun. Nëse në shërbimin civil tani më kemi garantuar që proceset e rekrutimeve janë procese që kalojnë në kanale ligjore përmes konkursesh të organizuar nga Departamenti i Administratës Publike, të cilat janë në kundërshtrimin tim procese me integritet dhe si rezultat i këtyre proceseve shumë njerëz kanë mundur të marrin atë që u takon. Në pjesën tjetër të administratës kemi një problematikë serioze të trashëguar në 30 vjet, por që duhet me patjetër ta qasim me forcë dhe me vendosmëri. Kjo është e prerë dhe për këtë do të angazhohemi që të gjithë.